Zonja Krasniqi, përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje. Merci. Në 12 korrik do të mbahet takimi mes kryeministrit Hoti dhe presidentit Servis Vučić Pranit, Josep Borrell dhe Miroslav Lajçak. Çfarë pritet nga ky takim? Me ky ishte një takim i paralajmëruar në fakt që nga momenti kur edhe kishim emisarin special zotin Lajçak që vizitoi Kosovën, dhe Serbinë më pas gjedhjeve që ishin atje, dhe në njëjtën kohë kur kishim edhe kryeministrin Hoti, i cili vizitoi Brukselin zyrtar dhe takoi funksionarë të lartë atje, dhe edhe vetë presidenti i Serbisë Vučić bëri të njëjtën gjë. Ky takim është thënë që të jetë një fillim i dialogut ndër ndërmjetësimin e Brukselit, siç u tha edhe në kronikën e paralajmëruar më parë nga ju. Procesi i Brukselit është ndërprerë që në 2018, në nëntor, kur Kosova vuri taksën si përgjigje fushatës ndërkombëtare kundër shënjohjeve nga Serbia kundrejt Kosovës, dhe kur Serbia edhe kushtoi vazhdimin e dialogut me heqjen e kësaj mase. Tani duke që nuk ka masa, sepse u hoqë edhe taksa dhe reciprociteti, pra nuk ka bariera apo kushtimet cilat mund të vendosë Serbia kundrejt Kosovës për rikthimin në tryezën e diskutimit, por një gjë që mbetet të theksohet është që zhvillimet e brendshme politike kanë ndikuar në këtë proces dhe mund të ndikojnë të edhe në të ardhmen. Ndërkaq, mendoni se Vučić do të pranojë të bisedojë seriozisht me kryeministin Hoti, duke qenë se ai nuk është homolog apo ndoshta në të njëjtin nivel me të? Vlerësoj që i mbetet palës kosovare të vendosë kush do të përfaqësojë shtetin e Kosovës në këto bisedime. Nuk i mbetet palës sërbe në këtë rast për të përcaktuar edhe delegacionin kosovar. Ajo që është rëndësishme për ne si Kosovë është ne si shtet të kemi një qëndrim unik dhe të kemi një bashkërendim të institucioneve të Kosovës në këtë proces dhe të kemi një mbështetje politike të gjërë dhe mashtu të spektrit politik për këtë proces. Procesi ende ka paqartësi, pasi është e vërtetë që u tha që do jetë një rifillim, por nuk e dim qartë as se çfarë do të thotë rifillimi i dialogut. Pasi kemi 33 marrëveshje të arritura në kuadër të këtij procesi që nga 2011, kemi një proces drejt fazës finale i cili ka filluar në ndërmjetësimin e përfaqësuesve së kaluar zonjës Mogherini që nga 2017, dhe tani ky është një proces i ri i ndërmjetësuar nga zoti Lajçak edhe zoti Borrell si përfaqësues i lartë, por që kërkon një qartësim qoftë të epilogut të ti, të agendës, të kalendarit, po dhe njëtën kohë dhe të roli që do të ketë qoftë Brukseli zyrtar, shtetet antare të BE-s, po mbi të gjitha dhe SBA-t. Si pasusha, do të apërdor Vučić çështjen Thaçi me gjykatën speciale në dialogun me Kosovën, pikrish pra për ta kompleksuar disi këtë të fundit? Nuk besoj që ka hapësirë për të bërë kompleksime të tilla apo për të përdorur çështje të tilla, por ne është më së qartë se si qëndron puna kur vihet e lufta që ka ndodhur në Kosovë, dhe as ky paralajmërim për akt gjykim ndaj presidentit Thaçi dhe zotit Veselis, sekretari i PDK-s, nuk mund të ndryshojë historinë. Dhe historia është më së qartë që në këtë rast Serbia ka qenë agresori dhe Kosova ka qenë viktima. Tani ajo që ne kemi kërkuar në vazhdimësi dhe duhet të vazhdojmë të kërkojmë, ne e kemi fjalën si qytetarë të Kosovës dhe duhet kërkojnë edhe institucionet e Kosovës në kuadër të procesi, është që të diskutojnë çështjet që kanë të bëjnë me ballafaqimin me të kaluarën. Çështjet të cilat nuk janë diskutuar më parë në kuadër të procesit dialogu duhet të flitet për fatin e të pagjeturve që janë mbi 1600 persona që ende nuk i dihet fati i tyre dhe për këtë duhet ja përgjigjësi Serbia. Siç duhet kërkojmë drejtësi për krimet e luftës, siç duhet kërkojmë drejtësi për mira persona të dhënuar gjatë luftës, të cilat janë bërë si pjesë veprime, akte sistematike të luftës kundër qytetarëve civil shqiptarë në përgjigjësi. Pra, historia nuk ndryshon, është më së qartë se kush është agresori dhe viktima dhe nuk ka hapësirë prandaj edhe për komplekësime të tilla. Nëse duam marrëveshje të paqes, paqja do të thotë ballafaqimin me të kaluarën dhe marrje të përgjegjësisë nga shteti i Serbisë, kërkim faljen, po ashtu dhe pagimin e reparacioneve dhe dëmshpërblimeve të luftës. E qartë. Zonja Krasniqi, ju falenderoj shumë për këtë bisedë. Faleminderit, kënaqësi ime.